Drejtori i është quajtur zyrtar për Kosovën i kërkuar për propagandë kundër Kosovës, Petar Petković, sërish ndalua hyrjen në Kosovë. Kështu të paktën raporton Kosova Online që kontrollohet nga qeveria serbisë, duke i referuar një komunikate nga jashtë quajtura zyra serbe për Kosovën. Sipas kësaj komunikate, ndalimi ndodhi aty ku Petković kishte dashur që përpash të marrë pjesë në liturgjinë e mesnatës në manastirin e Deçanit dhe në mëngjesin e Pashkëve të marrë pjesë në mesh në manastirin e Graçanicës dhe pastaj të trokit vezët e Pashkëve me turin në manastirin e Draganacit. Në të thuhet se vizita është dashur të jetë ekskluzivisht fetare dhe ka përfshirë vizita në manastire, vendet të shenjta të kishës ortodokse serbe në frymën e fesës më të madhe të serbeve, pas një qëllim politik. Por organet e Kosovës e ndaluan vizitën e tij, kurti për më shumë se një vit e ka penguar drejtorin Petković që të vizitojë Kosovën të jetë me popullin e tij, dhe këto ndalime jo vetëm që janë pa bazë, por paraqesin edhe shkelje të drejtpërdrejtë të marrëveshjes për lirinë e lëvizjes dhe vizita zyrtare, sidomos kur bëhet fjalë për kurën negociatorin e palës serbe në dialog për të ndodhur në kumtes. Zyrtari i ndërlidhjes serbisë theksojnë ata me kohë ka dërguar njoftimin për vizitën e Petkovićit institucioneve të Kosovës dhe në përputhje me të gjitha marrëveshjet e vlefshme, por Prishtina vazhdon të shkelë në mënyrë të njëanshme marrëveshjet dhe të anulojë të gjitha rezultatet e dialogut në Bruksel.